Një zjarr ka rënë në një banesë në lagjen nr. 17 të qytetit të Korçës. Ngjarja ndodhi pas ditën e kësaj të hënë. Mësohet se shkak është bërë një bombul gazi. Fatmirësisht nuk ka të lënduar, por vetëm dëme materiale. Zjarr fiksia ka shkuar në moment për të çuar flakët, ndërkohë policia po bën zbardhjen e rrethanave të rënies së këtij zjarri.